O cazzo lei era una nel vero numero. Ed eravamo questi politicani, molti che si capassi qui. Ja, ja, si può comprare, ja. Ja, e tutti. Vedi che mi pare, eh. Fisi për Edi Rama, ndoni që Edi Rama tjetë më i miri, është më i miri. Është më i miri, është më i balistë e salës. Edi Rama më i miri? Më i miri, më i miri. Po qa më i miri Edi Rama? Edi Rama së ngriti pensionet. Po qa pensionet? Ore, ke punuar? Qa pensionet kërkon? Po, i kam pagu sigurimet. Po tani 100.000 lei pension, 150.000 lei pension. Me çmimet që kanë shku sot. Me çmimet. Po, pse po çmimet nuk janë ashtu, çaj nuk kushe te Edi Rama. Kush e ka? Edi Rama shek. Kush e? Edi. Kush e ka? Do të bie një herë ta marrë me kontroll shtetëror. Pse e meriton që ta marrë për të katërt hyrje Edi Rama sipas ti? Po. Pse do ta marrë? Po, do ta marrë. Po, do ta marrë. Ta marrë sala ballisë. Jo, mos ta marrë asnjë nga këto. Jo imi, u ska, ska mbi me asnjë. Jo, jo, vjekit tash. Po Edi Rama jo. Edi Rama jo. Edi do ta marrë, Edi. Edi do ta marrë, Edi. Juve të përcisni t'ja bëni tok. Po, pse do ta marrë Edi Rama? Ta marrë do brez i ri. Ta marr un për shemb. Ti. Po merre mo. Po ti si zot, edhe tu van vota, halal ta ke. Ti do më japësh? Po. Ja, po. Nuk e japësh Edi Ramës, do tratosh Edi Ramën. Ë? Do tratosh. Jo, mos. Ore, un nuk tratoj partinë socialiste, jo e di. Pse ka që lidhën me partinë? Pse ka që lidhën me partinë socialiste? Ajo partinë për çfarë? Çfarë kush për çfarë? Po më thuaj pse. Për çfarë ju mbani të tanëse? Ë? Po jo. Po jo më trafë më se. Jo po më starrit se na shohin rrobë tani. Po na plaqi. Ku vaja i dagat? Jo, iku, iku, iku. Ka ika i sisi. Ne shaj. Jo, nuk po ka, nuk po ka. Të të rrap për të katërt të mirë. Për të katërt të mirë.